Përshëndetje! Unë jam Enkeleda, ose si që më një finë dyshë ma Mikela, që sot dhe se një recept me vajzën time. Unë jam Sara, gotë ma Mikelës. Qa bëmë sot, mami? Sot dhe bëmë një recept, karkaleca me kadaif, dhe do të shëqërë me një salcë të ëmbël portokalli. Atër, dhe në duhet kadaif, karkaleca, dhe për salcën, diko portokalli, portokall, shëqërë dhe një seshte. Të fillojmë me gatimin? Hajde. Apo të fillojmë para me historinë? Historinë. Historinë. Si lindi ideja për të bërë përditë nga një recetë për festa? Më të shtunë të bukur u zjova me këtë idenë dhe shkoj e zi e mami nga gjumë në blokun tim që kisha shkruar recetat që unë doja të bëja. Oma, oma, dhe i bëjmë këtë recetat ditë për ditë nga një recetë e e bëjmë si advent calendar, si që po thoja. Isha, kisha shumë energji, por në 7 të mëngjezit në një ditë të shtunë. Dhe kështu që vendosëm që të sjellim përditë nga një recetë festash për të ndarë me ju. Dhe që mund të përdorni për natën e vitit të ri, ose për Krishtlindjet, ose për çdo ditë tjetër feste. Recetat tona janë të thjeshta, të shpejta, me pak ingredient, por që japin shumë alegri dhe ngjyra tavolinës. Karkalecët, unë i kam marinuar më përpara, i kam futur në limon, kryp, vaj ulliri dhe pak piper, piper të kuq dhe piper të zi. I kam pastruar, pa i hequr kokën edhe pjesën e bishtit. Pjesën e butë, që kemi pastruar, do të lidhi me kadaif që më pas do e skuqim. Fillojmë, Sara? Po, do e bësh ti fare kjo? Patjetër. Marrim kadaifin. Më shumë e rëndësishme që kadaifi të jetë i gjatë. Pjesa e videove është shumë e lezetshme, sepse Sara ka filluar të mësoj shumë ingredient të gatimit. Sara? Do njerin nga ta robë, po s'ka problem. Edhe fiksojmë gjithmonë me një ingredient, nuk e them do. Një prezantim sa më të mirë të karkalecit dhe kadaif, është e rëndësishme që fije dhe kadaifit të jenë të gjata, që të mund të rëtullohen mirë, dhe mos të ketë shumë hapsira. Kështu bëni kujdes në zgjedhjen e kadaifit. Gjatë momentit që bëjmë video, ka shumë momente funny, jo vetëm në mënyrën se si na ngatarohen duart me njëra tjetrën, kur të flasim më shumë. Është të shohësh për ato skena të shumë që. Po, ndonjëherë pjesa mbrapa është më e bukur se ajo që montojmë. Dhe vështirësia më e madhe është montimi. Ne gatuajmë shumë shpejto, po mua personalisht më duhen shumë kohë për të bërë montimin e videos. Sara kishë premtuar që do më ndihmonte me bërjen e videove, po vetëm videon e parë më ka ndihmuar. Ka qenë periudhë testi.
Ja ta shtim në vazhdim, do të ndimoj. Okej, kështu që e kam konfirmimin me shumë njerëz që Sara do më ndimoj me videot. Ose të kam ndimuar çik. Pa, një çik po. Ku do thoja ku ishte ajo që ndashi në këtë video? Po, se kam pësuar edhe një aplikacion të ri me atë rast. Sigura shumë më në peska. Ska që. Dhe po e haun. Dhe pas e të bëjt qikë dife, mami për dhe duhet të ngjeshet, mami tjetë të ngjeshet, ose kur të skuqet, të do të lirohet fare pas të. Tjetë të ngjeshet. Si kurse për shifni, kur videot bëhen me fëmijët ose me personat të tjerë, base nuk të dalin aq perfekte sa ti të doje, por shija dhe kënaqësia që ti merë është shumë e madhe. Do filloj me skuqen e karkalecave se baji është gati. Fillojm Sara? Të bëjnë një nga një se duhet t'i ruash. Kakalesat janë marinuar. Dhe po nuk të skuqen shumë, nuk ka problem se përsa të e kanë shien. Ndërkohë që me skuqen mbaruam, do fillojmë edhe me bërjen e salcës. Që fillim pastrojmë tavolinën. Okay. Këtë pjesën e bën ti? Këtë pjesën e bën ka mua. Faleminderit, Sara. Atëre, për salsa nëra duhet lëngu një portokalli. Do të shtrydhësh, Sara? Do shkrim me pak ujë edhe mishështën. Tu kemi një lugë mishështë. Po shumë bukur punojmë kështu të dyja, gjithse cila ka procesin e vetë. Nuk nga të rëjmi kushtë të bëjtë qa. Po, kjo është me mira. Në shkrim një mishështën. Shtrydhe? Shtrydhe? Shumë. Kje? Pa. Lëngun e portokalit, që nga shtrydhi Sara, dhe edhim të tenxherja. Dhe edhim edhe pak sheqer. Dhe në fund do i hedhim një sheshten. Dhe do e bëm salsën që të mpikset. Do presim pak edhe likon e portokallit. Do të shohim pak edhe salsën ndërkohë. Dhe i gati. Salsën e kemi gati.
Po delëm të ftafet. Tani, faleminderit Sara. Sara na ikën e pasere nga skena. Tani do bëm do servirim karkaleca dhe salsa në pjate. Dhe pastrem prapë vendi? Po, dhe pastrem prapë? Po, prapë ti. Shumë faleminderit. Të më sjellësh edhe pjate? Po. Faleminderit. Po, ishte ka da e fem po. Të marim karkalecat. Po, zidhim ata më të bukrit për të më në pjate. Do hedhim dhe salcën. Hedhim edhe copat e likos. Ti kësë këshu i hedhim? I hedhim në përshpi. Dhe pjata është gati. Ta-da! Kjo pjatë, edhe pse është me shumë gjyra, me shumë përzierje, është me produkte komplet të vendit. Karkalecat janë nga Velipoja, në Shkodër. Kadaifin e kemi bler të tregu fshatar, aty ku blim dhe perimet, dhe portokallet janë të Baçes. Kështu që është një produkt made in Albania. Made by Mami Kela. Edhe Sara. Basi mbarua me recetën e parë, që bëm karkalecat me kadaif, tani të usilin diçka më vivace, më të bukur, më me shumë gjyra. Edhe pak më të thjesht. Edhe më të thjesht. Dhe është një antipas e ftohtë që bëhet me... Ton, majonez, krem djathi, tomate, kastravec, Repa, salat jeshile dhe rukola. Atëre fillojmë duke përzier majonezin me tonin, pjesa e parë. Ndërkohë që unë e shtyp tonin, Sara më hedh majonezin. Sa majonez duhet? Në të themë rrugës. Edhe një. Salca e parë është gati, të fillojmë të shtrëm të buka. Marim bukën e parë. Dhe i shtrëm salcen, majonez dhe tonë. Këtë pjesën, Sara, e bën me ojna. Kërë, po shiko, është përmi kërë bën me nga dalë, se kërë nëziton kërë presu është të delë në përcepa të... A, e kuptaj. Të prishet bukës. E kuptaj. Nështë do të bësh në shpito. Tani që mbarua me salcën, i vëmë shtresën tjetër me salat jeshile. Kam mësuar të pjesët si zbutet salata. Do punojmë pak dhe me shpejtësim, pas e jemi në regu. U markohën time, shiko, jo të gjithja një loj. Êshtë e vërtet. Do e ngjeshim kur të vëmë formën. Kjo është anë aqipet, shumë mirë. Okej, vje formën. Vje sa më në cepë, që të shfrydzoj maksimalisht bukën. Shumë mirë, pa. Edhe shtype, jepi presion. Forma pare e yllit është gati, të vëmë dhe pjatën ku do vëmë bukët e bëra gati. Okej. Nxjerrim nga forma. E vëmë këtu. Tani presim yllin tjetër, që është pak më i vogël. Kjo puna është shumë kreative dhe është vërtet shumë e bukur. Do pak presion. Gjerim dhe pjesën e dytë. Ja dhe yllin dytë është gati.
Tani bëm edhe yllin e tretë. Presulim e të vogët. Rëta. Derit. Vëmë edhe jodin e vogël fare. Ja. Dhe dy pemët. E para janë gati. Që se repa është pak më e fort, e fusim vetë më përpara. Ok. Kjo pjesë nuk hidhet poshtë. Hahet. Ose pritet me forma, ose pritet me forma të vogla. Unë kërësit, ju, kështu e thjesht ta hani. Në kështu mami punon, hani. Bukura e këtyre sanduiçeve, të prezantuar kështu në formën e pemës, është që mund të jetë edhe gjë e parë që gjen miq kur ulen në tavolinë në pjate. Ndërkohë vazhdoj me pemët e tjera. Okej, Sara merr bukën. Tani do të përgatisim djathin ta zbusim. Ta bëjmë edhe një herë bukën këtu, Sara. Ta afrojmë e zbusim me pyron. Pa pak lukën. Tani pa mu ta shtrem bukën. Kemi delikate sarën, punon me lugë, me piru, me të gjitha. Një më idhom? Tu kemi vënë djathin e shkrirë. Dhe i vëmë si për rukollën. Fillim rukollën. E presim edhe më të vogla. Që ta shtrojmë sa më mirë tek sanduiçin. E shtrojmë dhe rukollën të sanduiçin. Hapë sa më shumë. Ka unë përpres domatet. Sare i vë. E kemi vëndin e vogël, po punoj mirë të dyja bashkë. Okej. Tani vendosim edhe pjesën tjetër të bukës. Japim pak presion. Dhe vazhdojmë me format. Dhe bësh të yllin e madh. O bëj të yllin e mesëm. Po bëj dhe yllin e vogël. Vendosë dhe dhe tjetër. Edhe të voglin.
To me që se kanë domate, nuk po i bëjmë. Kam përshtypje që nuk e ke quar deri në fund. Se ke pre. Prandaj nuk të ikte. Ja dhe pemët gati. Ja dhe pemët gati. Këto ishin dy receta tona për sot. Shpresoj që t'ju kenë pëlqyer dhe ju urojmë festa të mbarë. Gëzuar të gjithëve. Papshim. Papshim.